Mone jam e kurios me dit i përshëndesim gjithë burgaxhit. Dash zoti. Të kam et, si me thona, e të burgjet. Po, ma ke lidhë, kur ma ke lidhë geografinë, mu ka lidhë gjithmonë me burgaxhit, ju dërgoj libra. Qa libra është lezojnë ma shumë tja ta? Cila tema kanë dëshirë aty në burg me lezu, për shemull? Atëherë unë ju kam dërgu libra filozofik, fatkeqësisht, më falni për gjithë ata që ndoshta më ndjekin. Edhe që kam, po doisha pak a shumë, ata kanë shumë kohë, den edhe do të thonë si më ta shohin jetën pak më ndryshe. Ju kam dërgu libra motivus, si të zgjidhni mos marrveshjet, e kështu lloj gjanash. Do të thonë jam unë edhe disa romane ju kam dërgu që kanë lidhje me lakmin, me ja kam dërgu edhe një libër shumë interesant, është Psikologjia e devjancave, që edhe unë tash e kam lexu. Do të thonë është Psikologjia e devjancat, ku devijojmë nga normat shoqërore. Në këtë rast edhe këta që janë burgje kanë deviju në një mënyrë ose tjetër nga një legjë. Kështu që doisha pak ta analizojmë psikologjinë e tyre ose ta shohin vetë vetën. E kështu, libra motivus, filozofik, romane, kështu. Bukur. Në këtë faqe mundet me porosit me credit card apo pagesa që funksionon? Po, ka më shumë se 30 mënyra pagese, jam mundu me thjeshtu... 30 mënyra pagese? Po. Kryesor ja porat mi morë. Po, në çfarë do mënyre. Që kjo e herë, mos më na shkruaj në libër pa parë. Jo, unë i jap shumë libra, kur të ma bëj një porosi, çdo herë vnoj dhurata e kështu. Nuk është libraria për mua, nuk është biznes, sinqerisht. Unë jam studente dhe kam një punë full time, e kam një studim, e kam një punë. Po, punoj si asistente administrative. Nuk është absolut lidhje me studimet e mia, po vetëm se me që i financoj studimet e mia në një mënyrë ose tjetër u duft me ja bo vetë së qarën. Amo, realisht unë du me të përgëzu për këtë iniciativë që ke marrë. Faleminderit shumë. Respekt, sinqerisht, sepse një vajzë e re në këtë moshë edhe me të shku menja me kriju një gjotë tillë, kjo është për respekt. Po së jam lexuese e denjë dhe mund kanë mungu libra të shqip mu vetë, këtë familjarët e mi e dinë që gjithmonë jam gjendë me një libër në dorë edhe është kanë libri shqip. A je mundu me kriju një analiza, lexojnë shumë shqiptarët apo nuk lexojnë shumë? Atëherë një farë analize fundit është kanë një statistiku pa dalë që shqiptarët nuk lexojnë, rrëth 80% e shqiptarëve nuk lexojnë nëse që të diçka. Për mua është kanë një fatalitet me publiku këtë loj studimi që i ka përfshivesh 300 vetë që janë në Shqipëri. E pavërtet, pra. Do me thanë, për mua është kanë e pavërtet. Shqiptarë të ledzojnë, si gjitho popull tjetër, nuk është se na dalon në diçka ekstra. Ndo shta shqiptarë të jemi kanë, do me thanë, shtëpit botu se tash janë zhvillu shumë se sa janë zhvillu para kohës të komunizmit, për shembull. Kemi, do me thanë, edhe një farloj historie që libri është kanë, ndo shta problemi fundi që u duft me zgjidhë, dhe nëse kur kemi probleme ekonomike, kur kemi probleme politike, edhe këto loj gjana që është pytja mbjetesa, libri vike si loks, apo kuftan. Kështu që tash shqiptarët e diasporës, sidomos, mu ma mërmenja kam shumë besim që janë ledzus, që kanë me umunu, me imsu fëmit e vetë, jam të tash me kriju një gjenerat ledzimi, okej? E kam një andër, lem një tari. Bravo, ti që ke dëshirë me kriju këtë target të ardhmen. A bën punë tira në shtëpi, a i nimon familjes, a gatun, a din me i bo këto punë të shtëpis, për shembull, apo thuj jo, ose kam tira punë, unë jam vajzë e lexuar, vajzë që studioj, vajzë e shkencave politike, edhe nuk di me gatu me qitë flija, sa e në gjona tradicionale, për shembull. Ja, është bëdes njëherë me djallin e halës falqa dhe më thëjke me dit njërë që ti nuk ullësh aty në salon me ledzumin një shishe verë, kështot me të njoftë ju realisht, jo, unë jam prej një fshati, nuk e kom hjek as njëherë prej vetë vetës, kështu që jam njëri familjar, e kaloj vikendet me familjen, punoj të në kohën, a ti pëse të bëj këtë pytje? Ti me maru laknur. Bravo, a ti pëse të bëj këtë pytje?